A është e vërtetë që djemtë verior janë më mendjembyllur se djemtë jugor? Unë për këtë nuk marr vesh, thash. Sa? Po sa marr vesh? Janë ndryshje tjetër. Ka ikur ai mentaliteti femërzir? Ata, ne do ta vigjër. Në të vigjër. Unë që pësë është e virgjër ajo? Qysh, e prishur? Që pësë është e virgjër? Po qarë syje? E prana po jo? Jo. Jo? Jo. E do gati? Jo gati. Po si e do? Si qesh? Janë, t'ju ku gjithmon ka qeni mënqër dhe gjithmon do ngellet i mënqër. Veriu ka qenë gjithmon se ane jam dhe unë, veriu gjithmon budala dhe budala do ngellet. Ndukë se të veriu t'ka më shumë. Po pësa? Sa shu e të mendojë? Ju vet nga jeni. Nga jugu. A i duan akoma firmat e virgjë verior? Ndukë se jo. Ka ndryshuar? Po, shumë. Atër i bje që janë për barazimet jugut? Fix, për zotë. Ndryshu e mendim? Po. A, shtjetër, mentaliteti. Po, gjithmon veriu ka nxjerë njerës më intelektual. Po, për qaj të gjithë? A, është i madhi gjithë vishta. është i madhi. Bo, ta që komet. Vajtë si pas... Si pas prindeve. A i duan akoma firmat e virgjëra? Kush është që nuk i do? Kush është që nuk i do? Këtë djali këtu nuk i do. Po mi a i ta në vidu vetë në vetë. I duan të gjithë? Po, unë... Edhe virjor dhe jugor? Unë vetë, edhe unë vetë, vë që është du. A jeni ju? Unë kam rindin të basan. E vjetër. A janë gjelozë, fanatik? Jo, veshë kanë menjen të vjetër. Si kohet që... Am kupto. A do martoheshe me një djalë nga veri ju? Jo. Me vërtet është. A i duan akoma femër e virgjër ata? Po, i duan. Ashtë sakt. Kur të ndryshoj kjo? Kjo do të ndryshojnë kur të vinë koha. Jo. Nga jeni? Trapa janë. Femërat më të mira janë të verjut apo të jugur? Dhe të drejtën, femërat mira ka jugu e verju, po janë i qik më gjata verjut. Janë më gjata, shu si trup janë më gjata. Ju trupu janë të preferoni më shumë? Jugun. Jugun? Pa. Në kumë qytet? Pa, se janë më ekonomisare, janë më të, si thoti, më të zhvillume në kuptimin e gatimit e zhvillimit e të rrutjes lekut e gjithka. Ato janë më mundi hapër? Më mundi hapër, janë, po se na nuk rrujmë gjama, dhe më thotë janë më të më për kuptimin e të. Po, shtirë të gjeni goca nga jugu, virgjë? Se... Po s'ka rëndësi, më përputh me ndimet edhe gjithë shka veprua, gjithë ka matë. I duan akoma femrat e virgjër? Po tani... Si gjenë dot, pa, i duan, pa si gjenë dot. Nuk i gjenë dot? Ja, s'ka. Me shkë të veriut jam atë s'jut. Sa? Po, është vetë natyra atyre. Po, fanatik? Fanatik, po se po. Janë më shumë se të jugut? Po, më shumë se të jugut. A i duan akoma femrat e virgjër? Po, ashtu, si sigajera. Po do t'gjithë dhe ti të veriut apo t'ju? Po, të veriut besoj. Je vet nga veriut? Vet. Ja, je në më të shumë. Se? Po, po je keni gatim. Ka i për mentaliteti veriorve për femrat e virgjër? Ka herë. Ja, sot, po ka. Sa i për këtë virgjërisë? Duan e këmat virgjër e femrat? A, tani më pute të koa. Po, po ti e të koa, këpton? Janë me energjike femrat e jugut.